që është ajo, sa? Të far, më shumë sot pa dritën. Kjo janë e fare. Të mund shita sa frenë e kamera më afër. Të më thonë okla që të në okla që të krijuara prej prej proceseve kimike që janë, stalakmite, stalaktite. Të më thonë, a kanë pas bukuri shumë të mirë, dhe ta që shqit pika, të më proceset që janë, shqit që pikojnë, më kretë është e zhytur. E zhytën e ka zhytë shemëll, reshet e shelë, që më o shqirë kjo bjë dhe mush prej nëtë nuk ndërprej dhe mushka. Më në shumë nuk mujnë me dhe uniformimet, dhe më e qësnimet e mija që ta shtak të ekstu, ka mene këte anën tjetër, dhe më thonë dhe nuk kutreon dhe fort me rëziku, që ta shtak të e përpjet, shtak të e përpjet, pa që qësnimet e të rinjë këtu, që ta shtë, të si të mushka, dhe më thonë dhe informimit e djeme pjesë të jonë, e atritë se pasenu të kanale e kanë sësut junior të ba. E kanë qyrë, dhe me thëmë kanë himajna mi po tashtë, për momenti ku jemi sëtë në... A jemi në janarë, kotre janarë, qytë është e pa mundur. E pa mundur për timi se o mush me... Personë, pa, penalit ka dhe klopëlloqi, dhe o zhytë krejtë. Dhe me tashtë i mbetët kjerëve gjeologjistë, dhe njëzve të pasionit, dhe me thëmë ta... Ta qeni këtë hu, ta pastrojnë ta, po më ta pastrojnë duke ta fare, më jahtën kjo, si të ratë, kjo pak më bërë. Ta këta e të shkëmerën. Ta shi shi të teshat. Ta ma dritën pak. Me darëm. Edhe, të është vazhdojmë, qitë majna, të është e qëjka të në të të këtë i pak. Dhe së ta, është të dhe pak i levesim të qitërim. Se... Të... Ma o fërë afrë, ama kam për shlijek të fërë. Dojta mja të që të... Po, dojta e lam të, të... Po, shumë të e, rikëtu e kam i e pari. Mojnë në e sojnë, në salinë, fleumë atë. Që e bëstaj se, e mendej se, ka në kje trupi që shqytë që nuk, qërë? Shumë ka në pome fantastike pari. Po, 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 në e kodi kodi dori. Mohamed, Mohamed isha me ditë që që sa ko njëtë kjo, të nëmë puna kërë fillu këtu, a? Brad? Rafrej më ofër. Qere koridore që shko në mejtë. Pra thonë, për momente, tu nuk mujë me raport, jam më reziku dhe dikon. Pa. Jo, me mujtë me një mirë, po të më përgatit mirë. Po, dhe më përgatit me kënëp, me që në përshasin të mira, edhe kama vjeshe speciale, hëndë të në përgatit, pa akadajnë, pa përgatit në përgatit, në bishë përshme dhe të qini se... E sa ku ka që thoi, ka një vetë, sa që a fritë kja? Jeme si ka një vetë, si ka 3 mujtë. 3 mujtë, ja? 2 mujtë, 2 mujtë, 3 mujtë. Tash pelon dhe pak se më pak ma gatë, pak nga dalë të inqizimin, inqizimin shemë që moni shemë me njëftu, tash e lom pak ma.
Ta shpenoj për pak kohë, për pak kohë, pjap mësi studiozve që t'kenë rahati. T'kenë rahati dhe ta shqyrim në vëmendje. Valore, nuk ta shumë, është e pa mundër, së në njësë është e mos më dhaj. Si një valore. Në që ka disa më në mbësh më dhaj. Po, ta shumë e fali, po. Ja. Qare të qenë, që është qare së kërë. Po, ta shumë. Shpresoj se një ditë do të vjen shoku jam me Musën, do të jemi këto. Dhe Musa do të na shpjegon pak më një detajshëm mendimin e tij dhe përvojën e tij gjeologjike. Mam përvojën e tij gjeologjike dhe shtrirja e shkëmbeve apo si thonë na shkëmbet që mbështjella. Nga shkëmbet është mbështjella e mineraleve. Tash fare fandet. Çka më ndonë po këtu? Tash shohim. Po. Parte. Mani nuk shkohet, sa më i me hetë. Unë shkohet e rakës. Unë të gjonë shtë mbëllë, fare. Unë si fqiet. Gjonë shtë mbëllë, nuk shkohet më rej. Të më nuk di që më thonë, a mosh me lajke, ose është ty me lajke, a mosh këtë hyrja. Ta më i me vetë me supozu. Kërë punu këto, në gjithë ato, kompanisë të foli, për kompanisë të foli, e kanë, mosh kompanit me dhe, e kanë bjithë, një nuk gjithë ka ta. A më të cire këtë nuk gjithë ka ta, pare. A është e mosh kërë të kërë? Pa, me kohë kjo është. Me në kohë rave, pa. A më të kërë. Që ka pikë të në këtë në këneka, dhe, pa. Pa, që ka pikëti. Pas ka shumë që ka pikëti këtu. Farnes me farini që në këtu në ekspedit. Pa, zbulun për në këtë vetë mendoj. To, dhe për pare në që zoha me të kë, me se nuk më me punu. Me të kë, dhe për njëherë pa fronë. To, të imi hyren që kam përbu. Hyren mëshme është e pa mundun. Për të në shpresa që dhe me shokën tem këtu dhe dhe ta mam një mendim matë kjarë me shokën tem gjelëgjit dhe të kemi kohën të ashtë dhe ta kemi kjasimin ma mirë të përmbatjes të shkëmbeve. Pra, të edhe këtu mund t'ju përshëndes, të mund jemi me të 4-tin, janar, 2024, në brot kër pjesë e shkollës, anë që pa e më laje. Vazhdojmë, fandet o njerët me këtë emision që kemi fari ju. Zbulun për në këtë vit, mendoj, to, dhe për paren që zoha me të këmë, se nuk më me punu, me tjetë kë dhe po njëherë pa fronë të. Të imi hyren që kam përbu, hyren mëshme është e pa mundun. Pa. Për të në shpresa që dhe me shokën tem këtu, dhe dhe ta mam një mendim matë kjarë. Me shokën të mgjëlegjit do të kemi kohën të ashtë, do të kemi kjasimin ma mirë të përmbatjes të shkëmbeve. Pra, të edhe këtu mund t'ju përshëndes, të mund jemi me të 4-tin, janar, 2024, në brot kër pjesë e shkollës, anë që pa e më laje. Vazhdojmë, fandet o njerët me këtë emision që kemi fari ju.